Përzin edhe kuzhinën edhe ty, okej? Te make-upi të delin. I Gerta dhe... I Gerta dhe Labi. Dhe Labi. Ti do marrësh ndërhy Gertën, unë i kam vajzat e tjera. Te make-upi, Labinot, Iri, kush ngelet një nga ne? Ne s'ngelemi shumë nga ne. Është ata dy, ai Dreqi, ai Lundrimi. Lundrimi, ja. Nuk bën afër doqët. Po ku do e fusim Lundrimin? Do e fusim te dhoma e gjumit? Po është ai, ai, ai the ti Beni me Klodin. Po Beni me Klodin atëherë te make-upi, Lundrimi me Dolqen te dhoma e gjumit. Që mos jenë afër. Na doli Beni komplet jashtë rregullës. Po. Na doli. Fjoll! E kthejmë do të flitet nga ana tjetër, apo? Hmm? Kthehet nga ana tjetër, apo? Nuk ka vend. Ta ko marrë të ti aty, që kilon. Po. Shko tash. Alba, Jasmina, Toni, Fjolla, kjo kry, kuzhina, po? Ludo e shkurta këtu, living, living, mos qeshin ta. Kushtrimi do që Dhoma, a kushtrimi do që WC? V, po. Klodi, Beni, dhoma gjumit, ja ku Beni, Klodi, dhoma gjumi, i Gerta Labi, Lavenderia, po? Lavender... Po Lundrimin ku do e fusim? Lavenderia? Lavenderi, po. Ose e bëjmë Dolqen me... Ose e bëjmë kështu, tre veta në tualet. Dolqe leje WC-ja? Me kushtrimin? Ose bëjmë Dolqe kushtrim dhoma gjumit, ndërsa... Mëngjes! Shkurta Ludo, living, kushtrimi, WC-ja, këtu jashtë dihet, profa. Me Edin. Edi. Di, profa. Po e favorizojmë shumë të dy. Ha? Po e favorizojmë shumë të dy. Po e favorizojmë, shkurtën? Po e favorizojmë, jo, Edin me Arditin. Arditin po, po Edi pse? Jo, Edi është shumë i mirë. Edi, Edi është shumë... Nuk është me ne. Nuk është me Ludon. Nuk është? Jo, jo, ma çfarë ti? Beso që ashtu bën. Se dje ka qenë ai, ka qenë ai. Edi është shumë fjalës. Po? Mos harro. Tash me kushtrimi i ka i në luftë. Po. Oh, shyqyr. O, zoti po, edhe Ludo ka hy me kushtrimin. Ha? Edhe Ludo ka hy me kushtrimin. Luftë. Edhe unë. Ti futemi kushtrimit kësaj jave gjithë. Normal, gjithë. Mhm. Edhe unë do jem me kushtrimin. Edi, Arditi u kry. Tash na ka met edhe... Tash na ka met... Labinoti i ri. Labinoti edhe ky Lundrimi. Po. Edhe Bia. Ku t'i fusim të tretë make-upi? Make-upi? Po Dolqen e kanë afër. Nuk bën. Lundrimi edhe Lundrimin e duhet. Ose Dolqen me kushtrimin ta çojmë te dhoma gjumit, Benin edhe Klodin këne. Nuk bën punë. Pra bashkë. Pra bashkë. Ku ke qef ti edhe që? Ha? Ku ke qef? Qa punë ke qef? Dush, më jone pa të sa nuk... Okej. Sa jemi te kuzhina? 5 apo 6? 5. Fute Lundrimin te kuzhina, apo? A? Lundrimin te kuzhina, apo? Po nuk di kjo. Ose living room. Me shkurtën. Okej. Super. Se mos i japim shumë punë edhe atë le të punojë një. Le që ai s'punon asnjë. Kush? S'punon më këta kur s'kam punu? Shkurta dhe... Lundrimi. Lundrimi. Po, po. Lundrimi. Se ka nis Lundrimi të bëjë nga pak muhabet me shkurtën. Le ta thithe shkurta Lundrimin. Okej, Lundrimi. Tash na ka met Labinot i madh edhe... Jas, kush? Bia. Pa të të dy ku Tre na ka met, Labinot i madh. Te tualeti ta fusim njërin. Ha? Po janë dy veta. Kushtrimi. S'du dhe të punon ai kushtrimi. Unë e boj kret aty përbat. Mm Me të punon. Punon. E po ku do i fusim? Fusim një te dhoma gjumit. Bia, Bia punon mirë aty. Ku? Te make-upi? Po. Po te make-upi e fusim njërin. Edhe Labinot i madh. Po te make-upi kush janë? S'ka. E po ata të dy te make-upi. Bia me Labinotin. Make-up. Po. Tani, ne kësaj jave, nga që jemi gjithë nominim, kë do synojmë të nxjerrim nga shtëpia? Kon dush ti, kon ti thu, unë jam me ty. Kush mendon ti? Sepse, Jasmini do bëjmë sepse inteligenca ime dhe jote është 90% në rregull. Jasmini do nxjerrim me zor e gëzim. Po, po, to e kena folë na, që po të ma shumë. Tani, kush do jetë i radhës? Bia, po, Bia, Bia me Labinotin. Bia dhe Labinotin. Kushtrimin? Unë e di që do kem debate me Dolqin. Kush e ka metë është pyet edhe një person e ka metë. E ka metë jashtë, edhe ky. Klodi, jo. Klodin e caktum, gjithë i kemi caktum. Po. Pesë veta, Po, më çudit edhe kjo unë e pjesa e gjashtë. Ludës, e kam mbrojt shumë dje Dolqen, Ludoja. Që? E kam mbrojt shumë dje Dolqen. Edhe i ka dhënë informacion kuptimin që duhet aktivizohesh. Po. Pas i thash unë Ludës që shif se Dolqës i kam bërë sy xixa që kur e mori vesh se këtu Qyre, mund të kesh nëse, kontakt nëse jashtë. do që, nëse ai është fals edhe për ty, edhe për këtë e han edhe ai. Nuk besoj të jetë shumë fals, po më duket sikur mos jetë bë pishman për besën që ma ka dhënë. E po. Se më zuni be, Po fal, që nuk don është ai të jetë që me ty mu do të finale. më ta dhon, me të mësu çfarë me fol. S'mund me ta mshel gojën ai. Kush është ai? Dëgjoj edhe njëherë. Alba, Jasmina, Toni, Fjolla, Sasa, Kuzhina. Po, Okej? po. Shkurta, Ludo, Living dhe Lundrimi. Këtu. Mhm. Okej. Ushtrimi do që WC-ja, a, e kena arru këto. Po, po. Atë Elionën. Eliona kuzhinë. Edhe Eliona. Jo, po.